Vjojnë punimet në kuvend, në këtë moment është duke u zhvilluar interpelanca me ministrin e Mjedisit dhe Turizmit Zonjën Mirela Kumbaro, e thirrur nga deputeti e Partisë Demokratike Zonja Jurida Tabaku në lidhje me aeroportin e Vlorës. Ne ndërkohë rikthehemi në studio për të vijuar bisedën me pedagogun dhe analistin Eritan Alibali. Përshëndetje dhe përshëndetje, sigura. Tani, unë do ta nis sot me qenë se çfarë pam, çfarë ndodhi në seancën plenare në kuvend, momentin e parë ku diskutojnë çështjet e renditës, po ishte në fokus projekti rezoluta e propozuar nga Partia Socialiste kundër raportit të Dik Marti. Po. Debatet shumëta kishte në kuvend. Përplasje, dhënje kohe, lënje kohe, marrje kohe, replika nga ana e kryeministrit me shumë pathos. Po ndërkohë dy protagonistët e këtij debati, nëse mund ta them kështu, Rama Berisha. Kjo lloj përplasje mes tyre, domethënë ka një interes nga të dyja palët dhe kush fiton në këtë mes duke përdorur tjetrin. Këtu do t'i referohem që Rama duke e personalizuar këtë debat me Berishën e shmang, e heq vëmendje nga çështjet e tjera që mund diskutoheshin në parlament. Shikoj, së pari duhet të them që është zakon i keq i politikës shqiptare që edhe tema shumë të rëndësishme, çështje shumë të rëndësishme që vet parlamenti i merë në diskutim, këthejnë gjithmonë në debate politiko-partijake për të denigruar kundështarin dhe për të zbrazur sasin e madhe të akuzave të cilat përsëriten e përsëriten pambarimisht. Sot, që është rezoluta është jashtëzakonisht shumë e rëndësishme, kryeministri Rama, pavarësisht se akuzoi opozitën që përdor kockat e Srebrenicës apo të Kosovës për sulme politike, në fakt e ka përdorur gjatë gjithë seancës raportin, më falë, rezolutën dhe raportin e Dik Martit për luftë të brëndshme për të sulmuar opozitën. Dhe për hirës vërtetës kisha kohë pa dëgjuar kryeministrin të ishte aq i ashpër në sulme ndaj opozitës, sepse gjatë gjithë kësaj periudhe të debateve, të përplasjeve brenda Partisë Demokratike, kryeministri është dukur sikur më shumë ka folë me ironi, është tallur me palët e tjerë e tjerë, kur sot bëhet paspam një qëndrim që e unifikon zoti Rama opozitën, duke pasur një target të vetëm, dhe si të thuash, e përdori gjithë betejën për të akuzuar pambarimisht me shprehje tilla, barbar, do më thënë në shkeli etikës, pervers patriotik, aludime me figura, me metafora të çuditshme që do më thënë janë shprehje që mund të përdorësh rrugëve, po kurse si në parlament. Çuditërisht dhe si gjithmonë, as kryetaria parlamentit, as kush tjetër nuk i kërkoj kryeministrit të ruante etikën, dhe çuditërisht, përveç zotit Berisha më pas, çuditërisht opozita ri dhe e digjon gjithkohës të gjithë zharin e fyerjeve dhe sulmeve që bën kryeministri. Pra, duke akuzuar opozitën që përdor ngjarje shumë të rëndësishme për interesa politike private, e përdori po për të njëjtën mënyrë. E kuptoj. Po, nëse mund ta them këtu, po, nga Rama Berishës, përdoret edhe ky lloj debati personalizuar me Ramën për t'u faktorizuar, për t'rëguar se ai është opozita po, dhe aty do i drejtohet. Po pikërisht dhe kjo është çudia, sepse në qoftë se të gjithë analistët në për studio, të gjithë ne dhe vetë politikanë kanë arritur në konkluzionin që zoti Rama e kërkon Partinë Demokratike të përçarë, të ndarë, etjerë, etjerë, çuditërisht, të paktën mua, më duket një, si thuash, një taktik e gabuar, që ai po i, si thuash, i unifikon duke i sëlmuar bashkarisht, dhe i po i jep mundësi kontrapartit vetë, zotit Berisha, që ta shfrytëzoj momentin për të paraqitur si kreu i opozitës dhe për të përballur me vetë zotin Rama. Dhe ne pam, do më thënë, veprime të tilla që e personalizuan në mënyrë të tillë, sa që njerëzit nuk mbajnë mend fare se çfarë mendojnë për rezolutën e parlamentit, po pa tjetër do mbajnë mend dhe do të analizohen përplasjet midis Berishës dhe Ramës. Pra, po kthehemi përsëri në një epokë kur
në kryet partisë demokratike dhe opozitës ishte zoti Berisha dhe në kryet partisë në pushtet dhe shefi majorancës zoti Nano. Më falë, zoti Rama, se thash, zoti Nano. Jo, s'ke falë, se këtu e përmëndi edhe zoti Berisha, Nano, më përndaj. Po kujti, kush, ndoshta kush deli fituar është pak, ndoshta termi jo i përshtatshëm për ta thënë, por në gjithë debatin që secila nga palët përpiqet ta personalizojë me kundërshtarin, kush është më i favorizuar në këto kushte që jemi? Shiko, zoti Rama i akuzoi opozitën për tradhti, sepse pas ka votuar në vitin 2011 një rezolutë në Parlamentin Europian, e cila ishte, si thua, nxitur nga një raport i zotit Dick Marty që akuzonte, dhe ne mund të themi pa frikë shpifte, në drejtim të UÇK-s dhe luftës së UÇK-s, duke akuzuar UÇK-n se kishte bërë krime kundër njerëzimit, po e them me term të përgjithshëm, duke futur këtu trafiku në organeve dhe tjere tjere. Në fakt, zoti Rama i jep më shumë rëndësi se ç'duhet votimit të Partisë Demokratike që ishte në pushtet atëhere për të mbështetur, për të aprovuar rezolutën, ndërkohë që po ta analizosh me gjakfosi, zoti Dick Marty me shpifjet e tij nuk ka bërë gjë tjetër vetëm se i ka bërë nder kombit shqiptar, sepse akuzat, shpifjet e tij dhe loja si vegël e përdorur nga shërbimet sekrete serbe dhe ruse nuk bën gjë tjetër vetëm se nxitën një proces hetimi, ngritjes institucioneve gjykatave ndërkombëtare dhe hetimi, e cila nuk bëri gjë tjetër vetëm se i ktheu në bumerang akuzën e Dick Martit, duke i rrëzuar të gjithë shpifjet e tij. Përfytyroni. Në qoftë të se nuk do aprovoj një rezolutë të tillë, në qoftë se nuk do krijoj gjykata ndërkombëtare për hetimin e gjithë këtyre krimeve të supozuara, nuk do kishte gjë tjetër vetëm se pala shqiptare do të mbrohej politikisht, do të mbrohej me retorikën e zakonshme, por në aspektin e së drejtës, gjithmonë do të kishte një dyshim nga institucionet ndërkombëtare, nga partnerët, nga qytetarët e Europës dhe gjithë botës, nga organizmat e ndryshme që mund të jenë të vërteta akuzat e Dick Martit. Pra, kemi thënë gjithmonë, nuk duhet kemi frikë nga drejtësia. Shëmbulli Ramush Haradinaj të është i jashtëzakonshëm. Sa herë është akuzuar, ka lënë poset, ka shkuar gjykat, është përballur, ka sakrifikuar, i është hedhur tonelata me balë cipër, ka dali pafajshëm dhe i ka mbyllur gojën çdo akuze të nxitur nga guzhinat ruse dhe serbe. Çfarë do ndodhi tani? Përfundimisht i vjet kapak akuzave dhe shpifjeve të Serbisë, të Rusisë, të kujdo qoftë për luftën çlirimtare të UÇK-s. Dhe Hashim Thaçi, së bashku me drejtuesit e tjerë të UÇK-s, ashtu si kanë sakrifikuar në luftën e tyre për çlirimin e Kosovës, janë të sakrifikuarit në këtë proces, por janë ata që duhet ta përballojnë këtë betejë dhe që sigurisht që duket që po dalin fitimtar. Pra janë ata që me sakrificat e tyre po pastrojnë luftën e tyre dhe çlirimin e Kosovës. Pra gjithë kjo ka një kosto në vetvete. Pra në një lloj kuptimi ne duhet i themi faleminderit Dick Marty që ne bëre këtë gjë, sepse bota po bindet nëpërmjet organeve të drejtësisë që ato nuk ishin gjë tjetër vetëm se shpifjet tuat. Se duket sikur kalojmë në një analizë më thellë të kësaj, po shumë jo mjaftueshëm Kosova për ta shfaqur në sytë e botës gjithë ato se çfarë ka ndodhur realisht në Kosovë. Këtu e kanë fjalën për të punuar më tepër në këtë pjesën e
kinematografisë, dokumentarve, ekspozita, muzeume, në kancelaritë e gjithë botës për t'i treguar se janë punuar në vërtetë. Kanë bërë filma, është edhe një film. Unë dhe Miloševiçi tashti për shembull është përpjekur të dokumentoj krimet sërbe në Kosovë për aktet e përdhunimit, aktet e vrasjes. Kosova dhe çështja shqiptare për fatin ton të madh ka mbështetjen e partnerëve ndërkombëtar, partnerëve të fuqishëm të Perëndimit dhe në këtë aspekt Kosova nuk ka qenë vetëm për ta përballuar këtë fushat, madje kanë qenë sepse u fol shumë gjatë përse të gjithë deputetët e Kosovës miratuan këtë lloj gjykate që po gjykon udhëheqësi i UÇK-s. Faktet po tregojnë që është mirë që u krijua kjo gjykatë, sepse po duket, se e tha dhe kryeministri, që raportet e prokurorit nuk kanë asnjë fakt tashti kundër, janë vetëm thjesht të babazuara kundër tyre. Dhe është gjykata ndërkombëtare ajo që do vendosi pastaj për që ne shpresojmë për pafajsinë. Dhe është i pakuptimt sulmi i sotëm i kryeministrit të Shqipërisë ndaj institucioneve ndërkombëtare të drejtësisë, ndaj gjykatës. Dhe është i pakuptimt sulmi i kryeministrit ndaj ngritjes së institucioneve të gjykatave ndërkombëtare për t'i hetuar dhe për t'arritur në konkluzionet e duhura për të gjithë shpifjet që janë krijuar në kuzhinat të ndryshme të vendeve jo miqësore. Po, kur marrim këtë periudhën se çfarë diskutuar në këto seanca plenare që janë zhvilluar çdo të enjte në kuvendin e Shqipërisë, Srebrenica, genocidi, përdënimin, tashmë kemi raportin kundër Dik Marti, pse vinë në këtë moment gjitha këto çështje? Shiko, ishte një periudhë e hetimit, tashti po zbardhen gjërat, tashti nuk rezulton të ketë ekzistuar një shtëpi në Shqipëri ku merreshin organet, ajo e famshmja shtëpia e verdhë. Pra, duket që ka qenë një fabulë e krijuar diku, por është bërë shumë mirë që u hetua dhe është bërë shumë mirë që komuniteti ndërkombëtar vet, institucionet e drejtësisë ndërkombëtare po arrin në këto përfundime. Përfytyroni, në qoftë se nuk do të ishte i gjithë ky proces që ka marrë përsipër me mbështetjen, pra ajo gjykatë ndërkombëtare ka qenë me mbështetjen e Shteteve Bashkuara të Amerikës dhe Bashkimit Evropian. Përfituronin nëse s'do ndodhte ky proces. Sot e tha dhe kryeministri, rusët po akuzojnë ukrainasit të njëjtë, po i bëjnë të njëjtat akuza që i kanë bërë atyre për ushtrinë çlirimtare të Kosovës, sikur gjoja po merren me trafiqe në zonat rusisht folëse të Ukrajinës, si kur po bëjnë krime kundër njerëzimi e tjere e tjere. Edhe ky proces që po ndodhi për shkak të raportit të Dik Martit, zbardhja e këti procesi, rëzimi këtyre shpifjeve, do të ndimoj rëzimin e shpifjeve të rusve ndaj Ukrajinësve. Ukrajinës. E kuptoj. Tani, nga jo që pam në foltoren e kuvendit, ndë njerë ka disa episode, gjeste, lëvizje që thonë shumë. Këtu do ndalem tek pjesa që Zoti Berisha, ndonjëherë kur do me çdo kusht për të qenë pjesë e foltores, duke marrë herë me mirëkuptim, herë pa mirëkuptim, edhe drejtën minutazhi për të folur dhe nga deputet tjerë të Partisë Demokratike. Edhe rastin e fjalë ishte për shembull i deputetit Tomor Alizoti, i cili ala kohën Zotit Berisha. Menjëherë në një farë mënyrë duket sikur është tërhequr vëmendja nga Zoti Ali Behaj, ku nga pamjet, nga sa pam, i shkoi menjëherë Zotit Alizoti, tani nuk e dim çka ka thënë menjëherë, po me sa bëhet një lidhje e tillë që mund tjetë një tërheqje veshje ose vëmendje ndaj fakti që a i la minutazhin e vetë Zotit Berisha. Këtu do ndalem tek çfarë po ndodh brenda opozitës tani. Ka pasur një mbledhje dje të 25 deputetve, të cilët kanë diskutuar mbi atë që po ndodh me grupin parlamentar në lokal, me grupin, se ka qenë informal takimi, me atë ashtu i quajtur një grup deputetësh të cilët janë kundër Zotit Berisha, por që për thënë drejtën historikisht, nuk janë dhe e shkundrë. Jo, konsiderohen si grupi Bashës. Dhe pikrisht, unë këta pisen më të madhe këtyre deputetve ka kohë që i kam quajtur të pa angazhuarit, ata që janë
as me Bashën, as me Berishën, si ajo, bile kam cituar këtu në, në studion tënde, kam thënë ka qenë një lvizje viteve 20, as me Pashën, as me Beo, një lvizje rinore e të rinjve, e politikanëve të rinj. Por, duke si kur grupi është pa një orientim, as i mungon busula. I mungon busula, për faktin se edhe drejtuesit e grupit, zoti Alibeja dhe zoti Gazmend Bardhi, nuk po arrin të si thuash të krijojë një platformë, të organizohen, të paraqiten si një grup homogjen. Mendoj që këtu ka një problem të madh. Spari, ata me të drejtë mund të kërkojnë që të mos quhen grupi Bashës, sepse ata janë as me Bashën, as me Berishën. Janë pikërisht ata që i kanë kërkuar Bashës dorëheqje. Por, nga ana tjetër, ka një element juridik. Megjithse po presin vendimin e gjykatës apelit, për i cila do të vendosi se kujt i takon, le të themi, vula, në rastin e kur gjykata apelit do t'i japi të drejtën grupit Alibejt në këtë rast, çfarë ndodh? Sot e kësaj dite, në gjykatën e Tiranës, kryetari i Partisë Demokratike është figuron zoti Lulzim Basha. Në momentin që gjykata apelit jep të drejtën e emrit këtij grupimi, atëre zoti Basha do rikthehet në pikpyetje, do rikthehet në selisi kryetari i Partisë Demokratike, sepse zoti Basha ka deklaruar që po bëj një hap a dy hapa mbrapa, është thënë që kam dhënë dhe dorëheqjen, por në fakt ligjërisht me gjykat, me ligj, me statut të PD-s ai statuti 2021-shit figuron ai kryetar partie. Atëherë çdo ndodhi? Do ndodhi një skizmë e dytë. Në qovë se kishim një skizmë madhe që ndau në dysh Partinë Demokratike, grupi Berishës, pra në përmjet foltorës, morën pjesën më të madhe të Partisë Demokratike, ky grup që i qëndroj logikës që Berisha nuk duhet jetë në kryet Partisë Demokratike, por që dhe Basha duhet të largohet, por që konsiderohet si grupi Bashës, në bas vendimit apelit në qovë se duhet në fafor të tyre, do të krijoj një situatë për çarje për sëri, se pjesa më e madhe ati grupi, 90% ati grupi që janë mbledhur dje, janë kundër Bashës kryetar partije. Dhe i takon zotit Basha që të merret me veten radhë parë. Zoti Basha nuk mund të kthehet dot në kryet Partisë Demokratike dhe nuk mund të vazhdoj veprimtarinë e tij politike, është e drejta e tij, nëse nuk pastron veten e tij nga një numër i jashtëzakonshëm i akuzave që janë bërë nga zoti Berisha, që janë bërë nga zoti Rama, që janë bërë nga eksponentë të ndryshëm për tyrli lloj elementës ndryshëm, korruptiv, marveshja për pazare me zotin Rama, të cilë zotin Shite Rama pauzat. i kanë zitur me shumë dëshirë për ta përçarë opozitën, shiti kauzash e tjere tjere. Pra, në bas statutit, kryetari partisë zgjidhet nga antarësia, ndërkohë që zoti Basha figuron kryetar partije. Në momentin që zoti Basha dha dorëheqjen, nuk e ka dhënë me shkrim, ka bërë një deklaratë dhe ka ikur, dhe ndërkohë sot, në qoftë se zoti Basha do ta bënte me shkrim dorëheqjen, dorëheqja e zotit Basha do dorëzohej në gjykat dhe vendimi në bazë të statutit që zoti një nga nën kryetarët, siç e ka merr funksionet deri në zgjedhje të kryetarit, do regjistrohej personi, zoti Alibej në rastin ton, si kryesues i Partisë Demokratike. Faktikisht, zoti Basha ka hikur nga Partia Demokratike, por në fakt konsiderohet me letra, nëse do ta thoshim më thjesht, juridikisht konsiderohet kryetari i Partisë Demokratike. Po, ky ka qenë asi nën mëng i Bashës që e la aq në suspans dhe hapësirë për interpretim dorëheqjen e tij? Po, po rezulton që prestigji, potenca, figura e zotit Basha, që nga largimi i tij minimalisht, gjithmonë e më shumë është bër në pjesën ku e partisë e cila e mbështeste atë. Dhe aktualisht, nëse zoti Basha do pretendojë që të rikthehet si kryetar partie pas vendimit të gjykatës, do të kemi një skizmë tjetër brenda këtij grupimi që quhet i Bashës dhe Alibejt. Dhe është pikërisht kjo arsye që një pjesë e deputetëve, duke parë këtë
këtë problem juridik, hedhin sinjale edhe për të parë mundësin, për të lëvizur, për të afruar me grupin tjetër parlamentar. Pra, mendoj që procesi i shpërbërjes ose procesi i rithemelimit, le themi, të partisë demokratike nuk ka përfunduar akoma. Neritana Livali, unë të falenderoj shumë që pranon gjithnjë ftesën për të qenë në ABC Live dhe për zhvilluar bashkë të bisedë, ku diskutojmë çështjet të aktualitetit politik, por jo vetëm politik. Faleminderit shumë. Faleminderit. Shkëputemi për një hapësirë publicitare, dashur miq, dhe rikthehemi vetëm pas pak.